الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمي بركات فتم الله تمثروار باشا الله ذا بكيمة تي شوفشن بي بروفيتين تون محمد عليه السلام تندروار ليزر دو برمانتيم نكتو تشاستة جوكيمة رث سمونديس اتسيلا اندالون نيريون تاجروي الله مذروار برمانت në ajetin kuranor dhe ai i cili është i sëmur ose në udhtim, atëherë le ta agjërojë në ditët më pas. Është e ndaluar për atë person i cili është i sëmur, sëmundje e cila i shkakton vështirësi dhe dëmton, i ndalohet personit të agjërojë atë ditë. Nëse sëmundja jep vështirësi dhe e përkeqëson gjëndjen e tij shëndetësore. Nëse sëmundja është e tillë, është të atij lloji, e cila nuk e dëmton, por se ndjen vetëse vështirësi, atëherë është e papëlqyeshme agjërimi. Dhe nëse sëmundja është e lehtë, një grip i lehtë, ose një dhimbje koke, ose një dhimbje dhëmbi e lehtë, dhe nuk ka nevojë për ilaçe, nuk i jep vështirësi ky agjërim dhe nuk e dëmton shëndetin e tij, atëherë nuk lejohet të mos agjëroj dhe kjo sëmundje nuk e ndalon atë nga agjërimi. Ato të cilët sëmundja e tyre shpresohet të shërohet në të ardhmen, i plotësojnë ditët që kanë lënë pa agjëruar. Dhe ato të cilët sëmundja e tyre me dëshmin e një mjeku të besueshëm. Ajo smundje e cila nuk shërohet, nuk ka shërim, në bazë të fjalës e një mjeku të besueshëm, atëherë ky person për çdo ditë ushqen një të varfër. Sasia e ushqimit është prafërsisht 1 kg e gjysë prej urizit ose prej ushqimit bazë të vend ku ai jeton. Lusë Allahun e madhëruar të jeni sa më mirë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.